Presidenti Ukrajinës Petro Poroshenko tha se rëzimi aeroplanit të malezis me 295 ullëtar afer kufirit me Rusi në piesën lindore të Ukrajinës që fluturondi nga Amsterdami për nuk kuala lumpur ishte një akt terrorist, por separatisës proruse kanë fajsuar ushtrinë e Ukrajinës. Nga na tjetër, shtetet e bashkuara kanë kërkuar armë pushim të me njërshëm në Ukrajinë për të mundësuar një jetim dërkomtar dhe pa pengesa dhe të shpejt lidur me rëzimi aeroplanit të malajzis mbi teritorin që është në kontrolin e kryëngritësve në piesë lindore të Ukrajinës. Presidenti i Rusis Vladimir Putin tha se Ukraina mbart përgjegjësinë për rrezimin për e aeroplanit. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Banki ki ka kërkuar hetime të plota ndërkombëtare për këtë katastrofë.